Zyra e prokurorit disiplinor me shumë gjas do të shuhet. Përgjegjësit për disiplinimin e gjyqtarëve prokurorëve do të kalojnë në këshillat përkatës. Krejt kjo nëse miratohet projekt ligji për përgjegjësit disiplinore të prokurorëve gjyqtarëve që këtë të martë në nxhurmën e gjeneratorit u shqyrtua në parim në Komisionin për Legjislacion. Por deputetja e vetëvendosjes Albulena Haxhiu e cilësoi të papranueshëm këtë draft. Kemi probleme shtesë nëse ne i lojmë këshillin prokurorial dhe gjyqtor të merren me shkeljet e kolegëve të tyre. Për shkak se ju e dini ka shumë raporte miqësore ndërmjet gjyqtarëve, prokurorëve. E Korapsejdiun po e shqetëson një gjë tjetër, ai tha se Ministria e Drejtësisë përmes ligjeve të reja po shfaq tendencë të fut duart në gjyqësor. Dal nga dal duke u mundu me çdo ligj me si thotë fjala popullit me çnuk nga pak edhe me ndërhy do të thotë prej ekzekutivit në punët e gjyqësorit. Por me këto nuk po pajtohet deputeti PDK-s Hajdar Beqa. Mendoj që duhet ta përkrojmë për seancë dhe pastaj të japim kontributin mes dy leximeve. Pavarësisht kësaj, ky projekt ligji u procedua për në seancë pa përkrajen e komisionit, ndërkohë që polemika pati edhe sa i përket propozimit të qeverisë për postën e drejtorit dhe zëvendës drejtorit të agjencisë për krahasim dhe verifikim të pronës. Albulina Haxhiu pati dyshime se i propozuari Nasir Shala mund të jeti përfshirë në aferën e njohur si Pronto. Për pozicionet e tilla ka propozuar njerëz të cilët nuk kanë asnjë integritet moral. Por kësaj i reagoj deputeti AK-s Shkumbin Demalia. Jam dhe një prerë të vetëvendosës me ka një vjetë të 6 mujë burg, dhe më thonë me kosht mi o thonë tash kriminel, në nuk mundu mi një që mësot mi thonë kriminel. Pavarësisht kësaj, edhe kjo pike randit të ditës u procedua gjithashtu pa përkrahje në komisionit.